Rikthimi i Melania Trump ish zonja e parë me dy veshje elegante, dëshmoi edhe një herë se nuk ka konkurrencë. Në rrjetet sociale janë shfaqur fotot e i shiftit presidencial të realizuara gjatë dy eventeve gala, të mbajtura me 4 dhe 6 nëntor në Florida dhe Melania është shfaqur me edicionet e Zeza, të dhënia për vëmendje me atë rast. Gjatë mandatit presidencial të bashurtit saj, Slovenia atraktive ka prezantuar shumë edicionet të përkryera, Ndërsa ndjeshmëria e stilit, gjykuar nga fotot e reja, tregon që shëndron më në formë sekurr, për mbromje në par gala në rezidencën e tyre në Florida, Melania Zoldhi një kombinoshë elegante të zezme e firmën e stilistit amerikan Ralph Lauren, kreatori kultit të saj, me një model të pusitur në bel era në sy dhe kombinoshë të përmendura me një fjongo të zez në çafshin gjan të kravatës, të cilën në darkën e dytë gala e zëvendsoi me një fustan efektiv me firmen e shtëpisë së modës Valentino. Për hir vërtetës, një femër elegante shëtëlon mbresa në çdo dalje të saj. Prerja me dimensione të mëdha dhe më mong të shkurtra, të stilizuara me pupla gjata, Melania rrezeton të elegancë dhe për këtë fustan, hoshi i dorë nga modeli i njohur i flokëve të stiluar, duke përshafuar modelin me një gërshet të shkujtesur.